Social Top 5. Rikthehemi sërish në program, ndjesë, 10:36 është ora ekzakte në këtë moment dhe kemi mbërritur në hapësirën tuaj të preferuar në Social Top 5, një rubrikë aq shumë e dashur e Live From Tirana, e cila vjen tek ju çdo të premte për të renditur nga i pari tek i fundit personazhet in të showbizit shqiptar dhe si kanë insta instagramuar ato gjatë kësaj jave. Pra si kanë qenë me bursat e Instagramit, kush ka humbur e kush ka fituar më shumë ndjekës. Dhe jemi gati për ta nisur këtë Social Top 5 me 5 vende dhe në vendin e fundit në Social Top 5 për këtë javë, ashtu siç pothuajse një javë më parë ndodhet Gjesti, fituesi Big Brother VIP Albania 4, i cili për javë të tëra ka qenë në vendin e parë me rritje ndjekësish, një javë më parë ai kishte humbur 1000 ndjekës, duke shkuar në shifrat 609.000 ndjekës, por këtë javë ka qëndruar neutral, as ka fituar e as ka humbur. Pra Gjesti ka qëndruar në vend, në vendin e pestë me po sërish 609.000 ndjekës. Në vendin e katërt ndodhet Gerta Gixhari. Një javë më parë Gerta Gixhari numëronte 120.000 ndjekës duke pasur një rritje të frikshme ndjekësish, por këtë javë, çuditërisht, Gerta vazhdon të qëndrojë neutrale. Është sërish në shifrat 120.000, duke u pozicionuar kështu në vendin e katërt. Në vendin e tretë ndodhet Loredana Brat. Një javë më parë e mbante kurorën në Social Top 5, duke fituar shumë ndjekës në Instagram, ndërsa sërish Loredana Brati qëndron në vend nga 162.000 ndjekës që ishte një javë më parë, është po në të njëjtat shifra dhe kështu pozicionohet në vendin e tretë. E çfarë po ndodh kështu me këtë Social Top 5? Në vendin e dytë ndodhet Rozana Radi, një javë më parë këngëtarja dhe finalistja e Big Brother VIP Albania 2, e cila u rendit në vendin e dytë në këtë edicion, numëronte 469.000 ndjekës, ndërsa këtë javë ka fituar 1.000 ndjekës duke shkuar në shifrat 470.000, duke u renditur në vendin e dytë. Urime Rozana. Ndërsa në vendin e parë për këtë javë në Social Top 5 ndodhet Egli Tako. Një javë më parë, finalista e Big Brother VIP Albania 4 numëronte 362.000 ndjekës, ndërsa tani numëron 363.000. Jo ndonjë rritje e madhe, por gjithsesi Egli Tako ka fituar 1.000 ndjekës në raport me të tjerët. Ajo detyrimisht pra renditet në vendin e parë. Gjithsesi, nëse këto personazhe që sapo dëgjuan emrat e tyre vazhdojnë me këto shifra, do duhet të bëjmë urgjent një re-updateim duke nisur nga sot për javën tjetër për personazhet e Social Top 5 se me këto shifra jo vetëm që nuk e kanë mirë punët, por i kanë shumë keq madje. Gjithsesi, 10:39 është ora ekzakte në këtë moment, unë jam Ronaldo Sharka, në pultin e transmetimit ndodhet Wizi DJ, ju jeni duke dëgjuar Live From Tirana, si çdo ditë tjetër në Top Albania Radio nga ora 10 deri në orën 12 në mesditë.